Mira njerëz e kanë përcjellë babain e Mirgim Mavrajt, Mustaf Mavrajn, për në banesën e fundit. Indieri ndërroi jetë të premte në moshën 66 vjeçare, pas një sëmundje të rënd, ndërsa u varros të shtunën në vend lindjen e ti, në Staradran të Istogut. Të praneshëm në ceremoninë mortore ishin edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, përzgjedhës i kombëtares kuqeze Gjani Debiasi, zyrtar të Federatës së Futbollit të Kosovës, klubet e Prishtinës e Istogut, si dhe grupi i tifozëve kuqeze. Mbrojtësi i kombëtares shqiptare të dielën e kaluar shënoi gol me Shqipërinë, ndërsa atja dedikoi pikërisht babait të tij, i cili ndodhej në Gjermani për kurim. Lojtari i Kölnit në Bundesliga 1 i printe rreshtit të madh të afërmve për të përcjell ata që e nderuan me pjesëmarrje. E kur i erdhi radha ngushëllimit të Gjani Debiasit, përqafimi zgjati disa sekonda. Italiani kishte ardhur enkas nga Italia për ta ngushëlluar 29 vjeçarin. Drejtuesit e Federatës Shqiptare, tifozët kuqeze, Prishtina i Stogu, lanë kurora në varrin e të ndjerit.